Trump tha se një reklam kanadeze ka shtërmëruar qëndrimet e Ronald Reaganit për tarifat. Trump tha se një reklam kanadeze ka shtërmëruar qëndrimet e Ronald Reaganit për tarifat duke shkaktuar përkeqësim në raportet me Kanadan. Reklama përdori fragmente të një fjalimi radiofonik të Reaganit në vitin 1987, ku ai kritikonte barierat tregtare. Trump e quajti reklamën fake dhe ndërpreu negociata tregtare me Kanadanë, akuzoi se qëllimi ishte të ndërhynte në vendimet e gjykatës së lartë amerikane. Fondacioni Ronald Reagan reagoi duke thënë se reklama përfaqësonte në mënyrë të pasaktë fjalimin që ishte përdorur pa leje. Reagimi publik dhe historik tregojnë se Reagan në fakt kritikon shpesh tarifat e paremëronte luftrat tregtare, megjithëse në praktik aplikoi disa tarifa, për shembull ndaj gjysmëpërçuesve japonez dhe motocikletave të rënda, për të mbrojtur interesat amerikane dhe për detyruar partnerët tregtar të respektojnë marrëveshjet. Në tetor të 2025-s, presidenti Trump ndërpreu negociata tregtare me Kanadan pas një reklam televizive që qeveria provinciale e Ontarios përdori për të kritikuar tarifat. Reklama citonte Ronald Reaganin duke thënë se barierat tregtare nëse zgjaten dëmtojnë punëtorët dhe konsumatorët amerikanë. Trump reagoi me zëmërim duke cilësuar reklamën si fake dhe një manipulim i fjalëve të Reaganit, ndërsa pretendoi se qëllimi ishte të ndikonte në vendimet e gjykatës së lartë. Fondacioni Reagan është përgjigjur sërish duke thënë se reklama përfaqëson një përzgjedhje selektive të audios jashtë kontekstit.